Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë përditshëm mesazhi Ungjillit të ditës. Jemi në datën 27 qershor dhe kisha janë ortodokse na afron lexojmë nga Ungjilli sipas Mateut kapitulli 9 vargu 36 deri në fund, kapitulli 10 vargu 1 deri në vargun 8. Ne do përqendrohemi në vargun 2 të kapitullit të 10 ku na thuhet dhe emrat e 12 apostujve janë këto. I pari, Simoni që quhet Petro, dhe Andreu vëllai i tij, Filipi dhe Bartolomeu, Thomai dhe Matheu, Tagrambleci, Jakovi Alfeu dhe Leveu, që u quajt me përmbiemrin Tade, Simon Kananesi dhe Juda Iskarioti, i cili edhe tradhoi atë. Këta ishin emrat e 12 apostujve të parë që Zoti i kishte thirrur përpara, por tani i thirri dhe i dërgoi në mision të veçantë, në mision apostolik, që do thotë i dërguar. Ashtu si Ati dërgoj birën dhe shpirtin e shenjtë si apostujt e ti në tokë, Krishti me anë të hirit të shpirtit shenjtë dërgoj apostujt të populli Izraelit. Por leti marim me radhë emrat e tyre. I pari quajt Simon ose Petro. A ishte një njëri i vrullshëm, i dashur dhe kishte lindur për qenë një lider. Por kishte një natyrë egoiste, i besonte vetes dhe nga besimi vetes ai arriti dhe mohoi Krishtin. Por e pohoi përsëri dhe në fund ai bëri një pohim martirik në kodrën e Vatikanit ku u kryqëzua me kokë poshtë nga armiqtë e Krishtit. Kemi Andrean, vëllain e tij, i cili quhet dhe i parë thirrur. Ai ishte nxënës i Shën Joan parentes dhe pagëzor dhe bashkë me Joan Ungjilloren ishte i pari që vajti mbas Krishtit. Ai çoi te Krishti edhe vëllain e tij Simonin, që Krishti e quajti Petro. Po ashtu kemi Jakovin e Zebedeut. Jakovi i Zebedeut ishte biri i Solomës. Soloma ishte bija e Josifit. Ai së bashku me vllajën e tij Joanin vajtën mbas Zotit Jezu Krisht. Ne dimë që Jakovi i Zebedeut është i pari nga dëshmorët apostull. Kemi Joanin vllajën e tij. Dhe ky pra, siç dimë, është biri i Zebedeut dhe ai është dishepulli që Krishti e deshi. Ne i detyrohemi atij ungjillin e 4, pra ungjillin sipas Joanit. Kemi Filipin, të quajtur nga qyteti i Betsaidës. Ai solli Natanaelin te Jesui, por nuk duhet ngatruar apostull Filipi me Filip diakoni që gjendet te veprat e apostullëve. Kemi Bartolomeun. Ai mendohet se është Natanaeli, pra do dini se ata kishin nga dy emra, zakonisht judentëm, dhe Zoti Krisht e quaj Natanaelin Izraelit që nuk u gjet mashtrim në gojën e tij. Ne dimë se Natanaeli ishte nga Kana e Galilesë dhe në shtëpinë e tij u bë dhe dasma e tij dhe Zoti në shtëpinë e tij bëri mrekullinë e parë, shndroi ujin në verë. Kemi Thomajin, të quajtur Didim ose Binjak. Zakonisht një si Thomaj dyshues, por dyshimi i Thomajit dha një rëfim madhështor për ngjalljen e Krishtit. Kemi Mateon, Tagrambesi, i cili shkrueti dhe ungjillin sipas tij, pra ungjilli sipas Mateut. Kemi Jakovin e Alfeut. Kemi Lebeun i quajtur Tade, gjithashtu është i njohur dhe si Juda dhe ai ishte bir i Josifit dhe e vetmi e folur e shënuar atë gjendën në ungjillin sipas Joanit. Kemi edhe letrën sipas apostull Judës. Kemi Simon Kananesin, të cilën në ungjillin sipas Lukait quhet edhe Zeloti. Kemi dhe Juda Iskariotin, ai i cili tradhoi Krishtin. Pra këta apostull të parë mendohet se ishin në moshë të re, mesatar rreth moshës 30 vjeç. Dhe Zoti Krisht i zgjodhi nga të gjithë toka e Izraelit, nga fisët të ndryshme të Izraelit, me karaktere të ndryshme dhe të gjithë ju dha një mision, që ata të shkonin dhe të lajmëronin se Mesia Krishti kishte ardhur, duke ju dhënë dhe atyre autoritetin, duke ju dhënë atyre fuqinë e tij pra të prapnin ungjillin, të largonin dëmon, të pastronin lebroz, të shëronin çdo sëmundje dhe çdo lëngat. Mendoj që këtu pra ta mbyllim edhe takimin për sot, por të takojmë në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.